Deputeti zgjedhur i LDK-s Uk Rugova ka reaguar për herë të parë pas fitores së tij në zgjedhjet e fundit parlamentare, duke falendëruar publikisht qytetarët që i dhanë mbështetjen. Në një postim në Facebook, ai ka theksuar mirënjohje ndaj 126.102 votuesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët sipas tij ishin besnike dhe gjatë fushatës elektorale, pavarësisht kushteve të vështira atmosferike. Rugova ka shtuar se tani ndihet i nderuar dhe i porulur për mbushjen që do të shërbejë qytetarëve të Kosovës si deputet i kuvendit. Ai ka premtuar angazhim të palodhshëm për të forcuar institucionet e shtetit dhe për të rikthyer LDK-n si parti fituese, duke u bazuar në trashëgiminë e presidentit historik, Dr. Ibrahim Rugova. Në vijim, postimi i tij plot në rrjetet sociale falenderoi të gjithë 126.102 votuesit qendrështar të vërtetë të LDK-s për besimin që e patën sërish për LDK-n. I falenderoi që na përkrahën edhe gjatë fushatës, kur ishte motë me mjegull dhe me temperatura të ulta, gjithmonë sallat ishin të mbushura me aktiviste, simpatizant besnik të LDK-s, që ishin aty për të na dhënë mbështetjen e tyre. Tashmë si deputet i zgjedhur i Kuvendit të Republikës së Kosovës me besimin e mbështetjen tuaj, jam i nderuar dhe i porulur që do të kem mundësinë të ju shërbej me përgjegjësi qytetarëve të Republikës së Kosovës në mënyrë që të fuqizojmë edhe më shumë shtetin dhe institucionet e Kosovës. Me punë dhe angazhim të palotshëm, do të rikthejmë Lidhjen Demokratike të Kosovës prapë si parti fituese, ashtu siç e la presidenti ynë historik, Dr. Ibrahim Rugova. Këtë fushat për fat të mirë gjua e përdorur nga të gjitha subjektet politike ishte mjaft e matur, e tash pasi populli i Kosovës ka folur më 28 dhjetor 2025, është koha që të tregojmë përgjegjësi e pjekuri politike, që të angazhohemi për ndërtimin e shpejtë të institucioneve të Republikës sonë. Nuk është koha të merremi me veten, por tash duhet të veprojmë me përgjegjësi për të tejkaluar sfidat e përditshme me të cilat përballen qytetarët tanë, me respekt e falënderim të përhershëm ndaj gjithë qytetarëve për besimin e përgjegjësinë e dhënë. Do të jem në shërbimin tuaj me përkushtimin më të madh. Zoti e bekoft Lidhjen Demokratike të Kosovës. Zoti le të vazhdojë ta bekojë Kosovën dhe miqësinë e saj të përhershme me Shtetet e Bashkuara dhe BE-n. Uk Ibrahim Rugova.